Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka vijuar vizitën e tij zyrtare në Korenë e Jugut duke u rikthyer në këtë vend pas më shumë se 2 dekadash, të herë në cilësinë e kreut të qeverisë shqiptare. Ai u prit në Seul nga homologu i tij koreano-jugor Kim Min-seok në një takim zyrtar ku diskutua thedhimi i bashkëpunimit mes dy vendeve në fusha me interes të ndërsjellët. Një pjesë e rëndësishme e bisedimeve u kushtua teknologjisë avancuar dhe inteligjencës artificiale, ku theksua se hapi i Shqipërisë për emërimin e një ministre të dedikuar të AI ishte një zhvillim që shpar si sinjal i orientimit drejt inovacionit digital. Kryeministri koreano-jugor vuri në dukje rëndësinë që vendi i tij i jep zhvillimit të këtyre teknologjive si pjesë e strategjisë kombëtare të ekonomisë moderne. Nga ana e tij, Rama e cilësoi Korenë e Jugut si një model zhvillimi për Shqipërinë, duke theksuar se të dy vendet kanë kaluar periudha të vështira historike, por kanë arritur të ndërtojnë sisteme demokratike dhe ekonomike në rritje. Ai e lidhi këtë përvojë me aspiratën e Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian dhe modernizimin institucional. Shqipëria ishte Korea e Veriut e Europës dhe sot ajo po ecën një tjetër rrugë thellësisht ndryshe, një rrugë ndërtimi institucionesh, modernizimi drejt BE-s. Institucionet mund të ndërtohen edhe kur një vend i kur i kufizuar nga izolimi mund të frymëzohet nga aspiratat. Kjo është vetëm një prej arsyeve pse për mua është kuptim lot të jem në Seul. Gjatë fjalës së tij në një forum ndërkombëtar leadershipi, Rama theksoi se transformimi i Shqipërisë është rezultati një procesi të gjatë reformash dhe ambiciesh për t'u bashkuar nga e kaluara e izolimit e duke e vendosur vendin në një rrugë të re zhvillimi dhe integrimi euroatlantik. Në kuadër të vizitës, kryeministri shqiptar ka zhvilluar takime dhe me përfaqësues të kompanive të mëdha koreane në fushën e industrisë dhe teknologjisë, ndërsa agenda e tij diplomatike vijon në një vizitë planifikuar në Japoni, ku pritet të zhvillojë takime të nivelit të lartë institucional.